Përshëndetje shikues të nderuar, jemi me episodin e radhës të podcastit Arena Yjeve, i cili është prodhim i Telegrafit dhe çdo javë transmetohet edhe në RTV Dugaxhini. Ky podcast mundsohet nga bashkëpunëtorët tanë të Art Exfis dhe Heineken, ndërsa edhe sot jam me kolegët e mi Lavdin Pireva dhe Bardh Maxhuni, me të cilët do të mundohemi të analizojmë sadopak raundin e parë të ndeshjeve të kampionatit botror, ku sigurisht ka pas shumë ndeshje interesante dhe befasi deri diku. Lavd, po fillojmë me mirë. Me ndeshje interesante, shumë interesante. Që një rand i parë që disa prej favoritëve hasën vështirësi realisht, si Spanja dhe Portugalia, ku janë prit fitore prej 2 javë. Po dy ndeshjet mëdha unë mendoj që i ka pasur randi i parë, Brazil-Maroko, një barazim me merit për dyat, po besoj që Maroko ka dhënë shumë në ndeshje. Kam prit që Brazili ndoshta me dominu, po sidomos 20 minutat e parë Maroko ka një skuadër e çmendur, domethënë vrapoi ke shumë gjithë ekipa mënoi ke me dhënë maksimumin edhe arritën me shënut parë. Pastaj barazun realisht Brazili ka sidomos fazën e sulmit super lejtar që edhe individualisht mund mi zgjidh ndeshjet si Vinicius e Rafinha me një gol shumë bukur Viniciusit e barazun lojën. Mendoj që kjo ka loja e parë e fortë, e dyta ka qenë Angli-Kroaci. Çfarë më bëni përshtypje është se Anglia ka dhënë shumë e fortë. Realisht ka mujt me jap 7-8 golla. Ka kriju aq shumë raste. Po edhe Kroacia e ka në pjesën e parë ka mirë, Kroacia po, në pjesën e parë mirë, në dytën më mendoj që Anglia e dominoi shumë. E dominoi edhe nuk pranoi shumë pak goditje. Tash do të më ndalte Anglia pak, që kolegun këtu që kem, edhe ky është një prej skeptikëve të listës, Thomas Tuchel. Tha ky s'bën kur jarisi loja, këtë luajë mira, ose të luajë më mirë se tjetri, më thonë. E kom thonë po më duket edhe në herën e kaluar që ai ka bënë një listë që i konvenon atij dhe që menon ai lojën me lu. Edhe i dul, loja e parë i dul, unë mendoj që ekipa ma bind se nashta për shkak edhe të kundërshtarit se na Gjermaninë e pa me Kuraçan, po s'muna me ditë sa forca reale. Po nëse lumë një Kroaci që llogaritet në top 10 ekipet më të mira në botë edhe ti krijon aq shumë raste shënon, po besoj dy lojtarët kryesorë ato që konfirmuan Bale me Bellingham me Harry Kane, dy lojtarë tash më të pjekur, domethënë kanë zhvilluar kampionate edhe të kalumet, edhe gollashënues që është shumë e rëndësishme. Krat, unë pëlqej loja Maduekës, angazhim i jashtëzakonshëm, e mira e tij është që nuk është individualist e pasën topin, si të ka mundësinë me njerë, po besoj që këtë këtu i ka po përzgjedhë si trajnerit Tuchel, edhe Anglia është për mu ma bindë janë në rrethën e parë. Edhe pse kena pas fitore shumë të thella, e thamë ma herët, po me atë lojë që lujti, me rastet që i krijoi, Anglia për mu është ekipi për të mundur. Nashta u kon Spanja me Francën, po Anglia lujti ma mirë se dyat. Edhe Franca e pat, nuk e pat kundërshtarin e lehtë, e pat kundërshtarin e fortë Senegalin, kampioni Afrikës, një ekip që din me kampion në fushë se me letra Maroko. Fusha dhe Marokës letar kanë thonë se pranojnë, Ylli ju shtu, edhe se pranojnë. Ama pjesa e parë ka dopt realisht Franca, shumë dopt ka, krijoi shumë pak. Në Olisej që i humbur do kem pjesë parë. Po veç pjesë dytë, po besoj që këtë potencialin e tij e dha, ja mundësoj ekipës me dalë shumë lehtë.
Nështë edhe ndryshimi pozitave dhe shumë që që buni në pjesën e dytë me Dembele. Maj që kthejnë Po, qender, po, qender, edhe aje lujti rol, edhe kjo peshe lojnë ma mirë, realisht si dheqë, po. me asistu mënët, me godit mënët, është lejtar shumë i mirë, nëse rallë e merë barë dhe i hek këtë problemet. Këtë qëta që i ka blenë nuk i heki problemet, a i hek problemet, edhe këta i hekin do probleme, po Jo problemin kryesorin jo a i jashtëzakonshëm e po më asistimit e golli pari Mbappes, do me thonë, për një pozite shumë të shtire, veç në portjer. Po edhe një gjiro që disa lojtarët më dhej shkëlqynë, Messi me trek, realisht e dite që thellë njën e kalume që Messi ka me bo një botëror shumë. Në ashtë asë më më kur gjëhish, po ape që ke matë mendë, më dhona i dha 3 golla. Startin e kotë fureshëm. Qarë zakon shumë, Po. hetrikun e parë shënën këtë botëror, lojtari parë që shënën në trek. Kundër Algjerisë që mendoj që Algjeria nuk është shumë e do, po nuk është nivel në ashtë të Senegalit, e jo të Kroacisë, po sidomos golli parë ke. Po një fitore e letë që të bon me Jo, tregu që Gjon. Argentina prapë ka cilësia Tash dhe... si të merë një fitore në rundën e parë ti me 80% i në rundën tjetër. Sigurisht. Do me thonë, këtë janë mënu me bo fitore në parë letë, se realisht ekipet e mdoja, po besoj që kanë me kalu 95% betu në veç në i befasi nëse ndodhë në i konë. 100%, Po se 100%. shkojnë edhe 8 vene të reta, Po, kështu që do me thonë, veç 16 eliminohen, po më do këtë më s'ka bufra 32, Po, 32. ecin tutje. Ecin tutje. Është një numër i madh që ecin. Argentina boni një hap shumë të mirë me Messin që ke formë të jashtëzakonshme, Harry Kane e përmena, Mbappe 2 golla. Po për bordin e kom këtë pyetje. Ronaldos, kjo ka thonë kjo botërori Ronaldos, Portugalia dhe Ronaldo ngecën. Unë e kom analizën për këtë varë loje, po ka Të thënë dëgjoj të justifikimin një herë tani. justifikimi. E performancës në nivel. Në nivel, po, Portugalia ke njëna prej befasive të rondit parë, për shkak se realisht në letër është prit që Portugalia në poshtë kongën, po e shkak po më fush ke komplet një realitet tjetër, ta shumë po pajtona me Juve që Ronaldo su kon nivel, po njëjtën mujna me thonë për kret ekipin e Portugalisë, po shkak se na nuk e pom në loja ditë një Bruno Fernandes i cili e ka thyrë rekordin e asistime në Premier League, as nuk e pom një Vitinha i cili ka bu gjithçka me Parisin, dhe më ka qenë jashtëzakonisht i mirë, as një Nuno Mendes i cili ka pas ato depërtimet, mu i me thonë që prej asoj ndeshjes me këngën veç 2 lojtarë për mu, Vitinha dhe Conceição, po mënoj, João Neves edhe Conceição kanë pas nota pozitive, po tash tjetër unë si fans si Ronaldos, po përgjithësi bota futbollit nuk besoj që ka prit në këtë botëror, në 2026 që Ronaldo ja fiton Portugalisë botërorin. Po mendoj na shta hera e parë kon këtë botëror, që njerëzit kanë thonë si vjet nëse Portugalia arrin me fitu, është shkoku i Brunos, shkoku i Vitinhës, shkoku i João Neves që e ka një ekip që për gjatë viteve na shta ka pas shumë ankesa që Argentina ka pas ekip më të mirë se Portugalia, po kësaj radhe Portugalia e ka një ekip shumë stabil dhe shumë nivel. Po besoj që barazimi me Kongo nuk do të mu marrë gjithçysh. Jo, Kongo e mirë, Kongo realisht e ka ekipin e mirë, lojtarët i luajnë ekipe. Se njerëzit vetë tha thonë Kongo edhe po ti ashtë lojtarët. Po. Domethënë ku i luan Bakambun, Villarreal, Visa, Van Bissaka ish lojtari i Manchesterit, Tuanzebe ish lojtari i Manchesterit. Masuaku është kapiteni i Kongos është në Lillun, do të thonë, është ky lojtar të nivelit në 5 liga, do të thonë, lojtar, po. Realisht ata 19 që ne kishin më të mirë se në ekipe më të mirë se Kosova. Po unë prap po vim te çaja që kam thonë më herët që Portugalia është veç mes fush edhe Nuno Mendes në krahun e majt. Tash pse Vitinha edhe Bruno nuk kanë pas sukses edhe nuk kanë mujt me bo lojën e tyne, është shkoku i sulmit ngath. Një Ronaldo që nuk i bën më 9 kilometra, 10 kilometra, një Ronaldo që nuk mundet me ta kërku në çdo 2 minutë topin hapësirë. Ku me vertikalizu se ku mi thy linjat Bruno kur Ronaldo është statik para 16 metrëshit. Tash nëse Ronaldo edhe Pedro Neto edhe
Bernardo Silva që nuk ka një vinger klasik, domethënë loja e Portugalisë për menimin tim, se unë e kum kritiku shumë edhe përzgjedhjen Roberto Martinez, domethënë kjo me sfush nuk mundet me prodhu për një sulm që e ka Portugalia. Domethënë Portugalia e ka sulmin ma doptin prej kombëtarëve të forta. 5 eventualisht 6 kombëtarëve që kena përmend si Franca, Spanja, Argentina, Gjermania besa, Anglia, domethënë e ka sulmin ma dopt. Ta mujna mi këshirë me emër, po... Kjo pak edhe që lejtarët nuk erdhen në formën ma të mirë, për shembull Rafael Leao është një për talenta ma të mëdhaj që Sovjet. A vedin të e përmen, po e shë që diferencën s'mënët me ta bo. Domethënë as me këngën hini, po... Po bordhe e përmeni, kena prit shumë për një Vitinje, shumë një Joao Neves, shumë një... Po tash, Vitinja sa herë që në kryt, ajo Dembele veç... Po është e zona, është i hapur, kam rritë e zona, është... A vedin në venin ideal ku mënët me morë një pasim që me shumë gjosa mënë me konë gol. Po. Eventualisht Due edhe Kfara. Tash, Vitinja, a i pasime nuk e hoqë ka asë njerë, as Bruno, do me thonë qarkullimin e topit e bëjke me sfusha, po kur vike puna të posi final, do me thonë as Bernardo Silva nuk e lejtor që e sulmon zonën vetë pa top, po, ma shumë e lejtor që e kërkom vetë pasimin final. Nisoj edhe Neto, do me thonë, unë këmë thonë që orë për një sezonit ata dhe lojtën meshën, do me thonë, e dishin që gola, thonë me thonë veç Ronaldo që ju afrun me 3 veta në qender edhe ata lojtën meshën. Edhe unë e kumë potencu edhe ma herë, do me thonë kjo Portugali, pse s'ma mbush synin, nuk ka plan B. Do me thonë, nëse hek Neton, prap e fut Leaon, që kena thonë që punon edhe në formë edhe ma dopt. Do me thonë, unë e kumë thonë që maksimumi ka me konë qerek finalja, por në rast se është një kundërshtar maj fort, Portugalia nuk e mrin as qerek finalja, do me thonë mundet edhe një tetën mu eliminu. Jo veç që s'ka bind lojën e por, por nuk unë bind as për vazhdimsin e kampionatit. Shkaku i sulmit sidomos, po edhe pjesës dë mbrojtjes. Mbrojtja, do me thonë, nëse arriti një Kongo që provoj ke veç me kundërsulme me sulmu, nëse arriti me thy, do me thonë një kombëtare fort, pezojna Franca, ose një kombëtare tjetër Anglia, mbrojtjen Unë e prit ma shumë për mbrojtjes që s'tash realisht mbrojtja do të më mbrojt të njerëzit, po jo mbrojtja në rastin e Portugalisë, edhe ekipës që do të me dominu lojën, do të me konë me sushore, dhe pasime që do të me konë cilësin me sushorit. Unë i posh ata që në mbrojtjat nuk kenë nivel, për shembull, Veiga dhe Arau. Nuk kenë nivel që m'ja dhon topin mirë me sfushës që me një lëvizje të vogël, nashta me mri dejte rastin sulm. Me qitë topin ma shpejt për para, po. Po njëjtë edhe Spanja, unë edhe të Spanja po është që të vështërësi, dhe me thonë, i mbrojti aj portieri që buhet vëzinja 5-6 raste, po... Spanja justifikohet për një fakt. Raste krijoj shumë, do me thonë, qarkullimi i lojës dhe loja aty në që jena mësu ekzistoj. Do me thonë, Ferran Torres humbi shumë raste, po Ferran Torres nuk e sulmu si kryesor. Do me thonë, Spanja i pa 2 lojtarët ma të mirë, për jashtë Pedrin, 2 lojtarët që bazën komplet lojën, De La Fuenten në ta, Jamalin edhe Nikon. Në bank i pas. Do me thonë, me këthimin e këty në vdyve, Spanja automatikisht bëhet shumë e rrezikshme. Portugalia nuk ka një, po jo, ata u inkuadrun pjesën e dytë. Po që inkuadrun, po nuk janë 100% ata. Jamali krijoi, u po që ka varësi shumë. Spanja beti, absolutisht, kur të kiti qarkullimin e topit, që të me pos vingira që shpërthejnë. Kështu që Spanja... E jep topin, ja krijan mundësi një me një në kra. Kthehet edhe të rezultatet, se dominimin loje, qarkullimin e topit e pat. E portieri u bo legjend, 7 pritje. Me thonë, a kujtoj kohën e Courtois në finalet Championsit me Liverpoolin. Ai havari e portieri Amerikës mbrojtje botëror shumë rastisht, ka 6-17 goditje. Ky po, mu dëk si një Ochoa i dytë, Ochoa i Meksikës. Kjo
Paka shumë është për Portugalinë edhe Spanjën, për Anglinë veç se i tha lavdimi gjitha Anglia e kena potencu edhe më herët që një kombëtare e kompletume edhe përparësia e Anglisë këtë herë është që nuk janë ardhur me atë pompozitetin që ja kanë bërë gjithë mediat, gjithë ju ka kthy edhe impresion, janë shko merrne trofeun kthane te shtëpia, shko merrne, nuk e kanë më çat presion. Tushelli ka ditë edhe nashta edhe me zgjedhjet që ka menaxhu edhe zgjedhjet edhe i kalon pak me kom për tokë, ndoshta edhe për qita se nëse kish marrë edhe Cole Palmer, Foden, me jaksin nise, gjitha ekipa e mbushur ryje, suksesi domosdoshëm, kë ka marrë i kalon më ful kishte qenë zgjedhjet pak më dytësore, që mos me pas presionin ekipa. Edhe na e pom. Një Angli që ju përgjithshke se cilës ide trajnerit. Edhe bën ndryshime non-stop, domethënë edhe në pozita edhe ndryshimet, sidomos në pjesën e dytë kur vendosi me lënë veç një mesfushor që largoi edhe Roysin. Për shumë ka shumë befasuese, por rezultoi me 2 golla të tjerë shënum. E kthej Reece Jamesin në qendër, domethënë lujke alternojshin njëri tjetër shumë lehtë, domethënë veç në rast. Borën e kisha pyet për Turqina, au befasove me humbjen. Me Turqinë edhe Zvicrën, dy kundërshtar që ne kena pas gjatë rrugtimit tonë për në botëror. Me Turqinë se Zvicra realisht lojën e parë barazoj që ka një shok për ta, po të ejtë në mbrëmje veç u kthyn në rrugën e dur me atë fitore në kundër Bosnjës, një fitore me dominim, sidomos pjesën e dytë. Po Turqia na ka befasu për shkak se në fillim kur e kemi diskutu grupin pak para se me fillu botërori, po besoj krejt kena thonë që Turqia ka lënë lehtësisht, jo që tash nuk i ka halo gjasat për mu kualifiku tutje, po besoj që ka ndodhur një ndërsim i kundërshtarit, për shkak se kena po nuk po e di sakt, nashta mas pjesës parë se pa fillu ndeshja, Gyleri me shumë vetbesim thotë na jena më të mirë. Ai fakt që janë më të mirë, a na këto e kuptojmë se kanë më shumë mirë. Po ama këto që ky botëror po ka thënë që nëse është një ndër arsyet kryesore pse ky botëror si vjet është interesant është për faktin që kombëtarët e vogla, ato të vogla, me thon kushtimisht në letër, që nuk po cilësohen favorit ato, po ja u vështirësojnë shumë punë kombëtarëve të mëdha. Kjo ka ndodhur edhe me Australinë, për shkak se Turqia nuk ka ditë çka me prit prej Australisë. Kjo është edhe një problem tjetër, për shkak se kur përballen dy kombëtarë të mëdha, pa ka shumë ato i din, pikat e forta tyne, po kur përballesh ti me një Australi, nuk mundesh me ditë, për shembull që kena përmend mes neve Iran Kunda, për shembull një futbollist që nashta ata nuk e kanë pas shumë njohuri për të, ai dula dhe e rrëmbej me njëherë, rrëmbej me njëherë vëmendjen. Për Bosnjën u pat kriju një farë entuziazmi njëjtë. Atë ne paramenoj isha Kosovën, po besoj serma ndryshe në aspektin e entuziazmit nuk ishën pas dallim prej tyne. Bosnja ju dorëzu shumë shpejt Zvicrës, pavarësisht se i ka disa yje, po më në yje kushtimisht se Alajbegovic disa lojtar talentum. Demirovic, po, Dedic. Baraktarevic bashkë që këtë lojtar të mirë janë këta, po Zvicra ke çështje mentaliteti, nuk e kallëzoj ke cilësia që e kanë lojën që e bëjke, domethënë. E vërtet, shumë defanziv. Po. E ka mujt me konë shumë më rrezikshme. Nëse kish lujt ma hopën? Ma hopën edhe nështë me pos vetë besim ma shumë, po është çështje mentaliteti me një Edin Dzeko që ka meti vetëmi nështë për këty në senatorëve, se për pora ka pos paktën edhe një Miralem Pjanic që ka udhej shpes fushën. Dhe mu dog veç munges vetë besimi edhe kjo po bën Bosnën me dështu deri dikon. Asaj përket Turqisë, unë e shoh gabimin edhe të zgjedhjet e trajnerit Montella. Ti nuk mundesh me thonë nuk kam një njohuri për një kombëtare, pëzojmë Australia, se të paktën ti e ke ditë shumë ujë më herët, cilën kime lu. Australia dhe në Katar u ka një kundërshtar që ju ka përshit shumë Argentinë, se zgaboj minimalisht. Po, minimalisht, edhe gjithmonë merr pjesë Australia. Australia e dëmton Italinë kur e fiton Kupën e Botës në 2006. Po. Australia është kombëtare që merr pjesë çdo penallti fiton Italia. Çdo botëror. Po, çdo
kampionat botëror merr pjesë. Tash ti je trener, ti kemi studiu kundërshtarin, ose ndihmësat e tu, videoanalistat. Ti nuk mundesh me hy me një sulmues 1.70 kundër 2 qendërmbrojtësa 2 metra. Domethënë, çaq ka qenë diferenca e madhe që pas humbjes kanë filluar edhe me mu bo Kerem Aktürkoğlu me 2 qendërmbrojtësat. Edhe loja që provoj ke me bo nuk shkoj ke se fizikisht Australia na e dim që është një kombëtar që luan futboll fizik. E bazon lojën fizikos në krosime. Si ekipe championshipit anglisë, dyshit. Kështu që këto e shoh gabimin, ndoshta u dosh mi besu një sulmuesit më të gjatë edhe me vendos. S'kan sulmues gjatë. Po janë mësu, përpara kanë pas Hakan Şükür, Cenk Tosun. Po apet Barış Alper është shumë më i fuqishëm ndoshta se Keremi. Po edhe kjo është mësim për Turqinë, po besoj që këndellet në këto 2 lojë të ardhshme, pasi që cilësia tham që është me Arda Güler, Kenan Yıldız, Hakan Çalhanoğlu, lojtar që mund me bo diferencën edhe mish bllokun ndeshjet. Unë e kam thonë gjithmonë që mbrojtjen e kanë shumë dobët, ata sidomos qendrën edhe u po që Ajmeri Demiralli me 2 gabime, ndoshta gabimet njënën së në qunë se ai driblej shumë mirë. Ai sulmuesi, po në 2 rastet ai ke nuk e i vendosën mirë. Nuk e i vendosën mirë, ose vonë, ose mungesë përqendrimi. Edhe shet që ata Australia ka lezu Turqinë shumë mirë, domethënë. Qendra dobët sulmues ato edhe e kryti lojën. E te Zvicra pas barazimit me Katarin që veç u bë shumë e madhe tani fjalët e Gjakës, që tha nuk do të dalim nga detyrat, se ata krijuan shumë, po në fund e morën gol. Sot dishin kanë kualifikuar me 6 pikë, 4 edhe pse po duken të kualifikuar. Po se tash po ishin kanë ekipin po golaverazhit. Po i kanë dyat e kanë golaverazhin shumë mirë edhe Kanada dhe këta kanë golaverazhin, dyat besoj që veç na çudi e madhe në lojën e fundit, dyat kalojnë tutje. Po u po që fjalët e Gjakës kanë ndikuar te ekipi edhe u përgjigjen me Bosnën dhe zhvilluan një ndeshje jashtëzakonisht mirë, sidomos pjesën e dytë. Mazambi hini edhe i thej linjat e Bosnjës që ishin realisht shtirë mu thy. Edhe shënun fitoren tani edhe ajo penaltia që thamë se s'jala për hat-trick edhe bardhe pat qef mja lom për hat-trick. Po çfarë të lami, po ajo është i ri. Ai tani e kish kryer karrierën me këtë hat-trick, po shumë mirë si s'ja kalon. Jo, unë mendoj që për çita e ka bërë zhurmë në lojën e parë, që domethënë se ka ekipi plan, edhe rregulla më u përmbajt asaj. Sigurisht. Tash ky nëse është se ky është i dyti me gjujt. Mas e mbollës është i pari. E mbolli gjum penallti te Zvicra, e mbollë dul e u largun minutën e 85 pas se bë rezultati 3-1. Edhe ky është i dyti. Edhe ky nëse ka bërë gjithë atë zhurmë që lejtarët mi u përmbajt planit edhe fjalëve të trajnerit edhe rregullave që i vendosën për një ndeshje. Kjo s'u duhet me thy vetë, mi allon atij. Ky realisht duhet me gjujt vet. Kur të mendoj kështu si për çka u bë zhurmë e madhe, se po që ky shkon tension për asaj jave, se tani duhen lojë me mbllëk që fjalët e tij po atmosferë shumë toksik. Edhe se ky e po që ish mush edhe bën atë gjestin kishe mos folë se ashtu ekipi është me mu. Na jena të bashkum. Tash Zvicra pe këtyre kombëtarëve na smujna me thonë Zvicra është pe kombëtarë më të fortë në botë, s'është normal. Ama me arrit me lu futboll të mirë, edhe me konë gjithmonë me kalu grupet, me sfidu ekipet mëdha, pe që më ka arrit këtë nivel, edhe për çita halli kohë, domethënë e sheh Akanji te Vitmeri e kthen te Gjaka te Rodriguez e kanë lojën sakt. Domethënë di çapo dojnë. Veç në sulm derisa hini Mazambi, ata e bëshin gjithmonë një prekje më shumë. Edhe e mbollo edhe ky sulmuesi në Tingemit, ndoje. Dy të bëshin kanë një prekje më shumë. Kur hini ai ato lëshin si lojtar të lirë, se elektron. Edhe ja hupi edhe aty në ja hupi pak orientimin, se ata u bazojnë në lojtar, ky veç u gjujke si mes linja
mi 2-2 që ndërmbrojtja dhe gollin e parë që është edhe atë, me thonë, një top i kthym, qëlloj të penaltia, bam edhe goll edhe u hap ndeshja. Tani edhe Bosnia në fund edhe po realisht edhe u prit shumë prej tij se shpërthimin që ka pasur në Freiburg plus Freiburgu shkoi në finalet të Ligës Konferencës. Domethënë është një prej lojtarëve me potencialin më të madh. Edhe të paktën u prit edhe startues me kon në këtë kampionat botëror, po zgjedhet e Hakanjakin ndoshta ka besu përvojës po i ka besu përvojës të Embolës, po edhe Manzambi nuk është lojtar zone, mundet me lund dy kratë, sidomos në djathin, po të paktën nëse e shohim edhe analizojmë lojën tash me atë Raider që e përshtin si sulmues djath, tash mbrojtje, ai kthehet edhe bëhet si mbrojtje vest. Po. Kështu që ndoshta s'do ke medalë edhe shumë prej skemave dhe ka qenë më shumë zgjidhje taktike, po lojën e ardhshme po besoj edhe në vazhdim të kampionatit ka me pas fanel titullarit një lojtar si Manzambi, tash edhe veç se fillun me qarkullu lajmet që kanë klubet e mëdha oferta për ta deri në 50 milion euro, një lojtar i ri 20 vjeç, gjithë sezonin kalun në Bundesliga, domethënë ka arrit atë pjekurin, edhe ka nevojë Zvicra për një sulmues të ri, se të paktën në Vargasi u shkutu e ull nivelin. Po, te Sevilla nuk është që ka pas paraqitje shumë. Edhe sulmuesi tjetër përveç Embolës ishte edhe ai në bankë rezervë. Iten. Jo qendër sulmuesi, kalu edhe ai ansor, po nuk po më kujtohet momentalisht. No Akofor. Që u kon Milane që shkojnë vetë. Domethënë nuk është lojtar që ka pas një rëndësi, po tash i ka rënë niveli edhe aty. Nuk është prodhu sulmues, po besoj që ky ka me konë sulmuesi i ardhshëm i Zvicrës që e bazojnë lojën edhe në to. Zeki Hamduni Zeki Hamduni u prit shumë për Zeki Hamdunit, se për Zeki Hamdunin e po ta fjallën nuk më kujtejke, po veç shkoj të e ull nivelin, shkoj me një klub që veç ra prej Ligës. Këtë sulmues të Zvicrës e kam pas që problem. Edhe bolla menoj që është shumë i fort, po gjithmonë bën diçka ka bërë. Nuk mujti me bo atë kalimin e madh. Se i ka të atribute fantastike, domethënë i fuqishëm, i shpejt, këtë i ka, po në fund e bën një prekje pali dhe në fund që ja prish vetit krejt. Por edhe pak na fol për Kanadën. Kanada është një farë befasie simpatike. Qëre, e mirë është që kush është të udhëheq, kush është ku të mojt kampionati botëror, 3 ekipet një të luajtë mirë. Po, ç'të doshta me thon fillim. Fona për 3-ja. Ç'të doshta me fillim por që ka siguru. Po, me 6 pikë. Ç'të doshta mori në fillim se është gjithmonë ideja me anisme kombëtare të mëdha, po thashë këtë botëror po bojnë interesant ato kombëtare që nuk po llogariten si favorit ose për me bë diçka ndaj befasi. Këto shtete të pritsen ashta entuziazmi i tifozave nuk po e di, po besoj se kjo ashta është arsye pak më e veçantë, po e shumë që po e zhvillojnë një futboll shumë të mirë, sidomos Amerika që me Paraguajin e zhvillojnë një super ndeshje, një super futboll, një fitore me dominim të plot. Njëjtë mujna me thonë edhe për Kanadën, edhe pse Kanada ndeshjen e parë barazojmë me Bosnjën, po vazhdimisht ka qenë ai ekipi që ka kërku golin edhe ka dominu në lojë, kurse me Katarin e pom që e kryti ndeshjen praktikisht në pjesën e parë, mandej edhe kartoni koç. Edhe pom që 6 gollat për mua s'kem befasi edhe për faktin se tash lund rël shumë edhe gola verazhi. Që përmendëm edhe të rastin e Bosnjës, nashta Bosnja tash potencialisht ndeshjen e fundit mundet edhe me poshtë Katarin. Po për shkak se Kanada e ka një golaverazh shumë të madh tash, dikon +7 i bën edhe gola që e ka shënuar me ndeshjen e parë ekipave të vendit të tretë që kjo e vështirëson punën, kështu që këto ekipe kanë kallëzuar një futboll shumë të mirë. Pak befasir Jonathan David. Juventus ta ka hungër zamën. 3 golla nuk e di, ka shënuar krejt kampionatin. Kurse tash me njëherë pas 2 gjerave ai ka 3 golla nëse zgaboj ose 4, nuk e di sa. Juventusi ka qenë një sezon i keq, se veç David që s'ka mujt me tregu potencialin, edhe zhegrova jon, domethënë me përfundu sezonin me 0 golla, 0 golla, 0 asistime, domethënë
Bën me dyshu që problemi u kon te klubi jo te lojtarët. Me lojtarët e bëjnë lojën se bën klubi i mbledh ata me dhon golla. Ja, po nuk ka bo shumë ndryshime edhe Spalletti edhe Ja, u bëloj që si përshtatet aty futbolli italian edhe kanë pas problem vazhdimsi se vazhdon me najta në Itali, ama për Kanada i ka lojtar interesant. Edhe po besoj që grupin atave që kalon Meksika ka kalu pa pranu gol, domethënë një fitore 2-0 në lojën e parë me Afrikën. Me Afrikën e Jugut, në një lojë shumë mirë. Dje loja ku qyr, kështu si lojë pjesa e parë ka shumë e keqe. Meksika me Koren, në fillim pjesës dytë djelmoshat e Agirres e nesën fuqishëm edhe qa ke interesant ai për ju jep shumë tension, për i vis atë, dhe më referi 2-3 herë javone këthau të vene, shumë veç asë i kemë funë, se dike që mini fitore veç praktikisht kryhet edhe i kishtë cilësin me mujtë. Korea moj këtë topin, më nej ke... Edhe Korea lyke si Spanja, tak. Pasime që ti kam brojtja, po kur ju vyke me bo një pasim kualitativ, 30 metra dhe fundit ju mungajke. Patën rasti, shme të shkumbini, po jo qatë shumë. Meksika është një për aty në komtarë që mbëtrur gjithmonë një futbol të mirë, ka tifos shumë entuziasëm për futbolin e dojnë, edhe është mirë. Meksika me kalu, grupin është mirë. Se kuna edhe në një ekipës të fort mirë atash. Në eliminim direkt nuk e kollet me Meksikën. Po s'ka me pos let as me Kanadën e as me Amerikën. Po që ti në e pom që shta barë dhe një futbol shumë mirë, i kish bo ekipin e mirë. Tash Paraguay nashta është ekipa me dopt e Amerikës Latine që merr pjesë në botërore, s'është matë, po 3 pikë ta i murë. Ai një barazim e këshyrë dikon me marrë dhe ose me kone ka tash Australinë studje Trumpi ja kry një lojë teleminimi direkt edhe në qerek finale Amerika, o lërejsh në Amerika e ke thonë edhe në fillim për Amerikën që mundet me konë që e befasia në qerek finale gjithë shlu në Amerika për bëjnë një deklarat fort në regjia për elës në qerek finale lunë sigurt me pak pat nashta edhe në gjysmë finale. Shkojmë te Gjermania është kumbiti. Ky veç ndron. Deni me që to, den që të befasti që to. Ky kon me Italinë gjithë, se ky pe me u kon me Italinë. Edhe janis Italia s'merke pjesë botërore këtu, kë po me dikon. Tha tash ku vedo, sa të këto pëlqen, si vjet ai me Gjermaninë, tash bile kanë. Kjo se ai ekonomisti Gjerman, e qëllën gjithë fitusin, me Gjermani kërë ka fitu konë, edhe me Argentinë në konë kërë ka fitu. Me Spanjën së konë. Yes, ba në euro për lunë edhe Shqipnia, normalisht janë emocionet më ndryshe. Gjermania, unë e kumë thonë edhe njovën e kalume në podcast që nuk bënë më në vlerësu, edhe shumë mirë që nuk janë me atë petku në mesin e 3 favoritëve. Edhe këta shështojnë, ma qetë janë ba. E pom një Gjermani që sado që e pati kundërshtar dopt, na e dim që në futbol shumë vështira mi dhonë 7 gola. Tregoj që nëse ka raste të ndëshkën, ka lojtarë si Kai Havertz që shënoj edhe në finalet të Ligës Kampionëve që din me dhonë gol, ka edhe lojtarë tjerë në krah, në mesfush, mbrojtje, një ekip të komponum, edhe po besoj që kombinimi që e ka bot përvojë, si ka 3-4 futbolist me përvojë të madhe, si portierin Port, Kimmich, Rudiger, po edhe Havertz deri diku. Goretzka po në rezervë me lojtar të ri si Musiala, Havertz, Pavlovic, edhe njëri për mbrojtësve, edhe Schlotterbeck, që është relativisht i ri, do me thonë ka arrit me bo një ekip shumë të komponu mirë, shumë të bashkum, edhe një ekip që nëse veç që nuk friksohen, po them edhe pse Gjerman nuk friksohen, po nëse nuk i bja një kundërshtar që mund me hi me frik, do me thonë mund me mposh se cilën, edhe ekipet që janë ma favorit si Franca, Spanja, ose edhe Anglia. Kështu që Gjermania, po besoj që nuk e diskuton qerek finalen, po me shumë gjas ka me konë
ekipi që ka me hyrë edhe në gjysmëfinale së bashku me Francën, Spanjën, Anglin ose edhe Argentinën. Do me thonë, gjithmonë nëse nuk i bjen shorti mund desh pak më herë në mes veti, Gjermania ka me provu me konë kjo e katërta të tentu me lon jonën prej Francës, Spanjës, Anglisë ose Argentinës jashtë, me konë 4 shjaj gjysmëfinales, pasi që Portugalia e kum potencu disa herë që bashkë me Belgjikën Për bordën ndoshta me vetë, për Belgjikën edhe për Holandën. Ato janë nivel. Holanda është më nalë se dyjat, tash e tentoj me elaboru pak. Po gjithmonë Qysh i be bordën të vetë për Holandën edhe për Belgjikën. Për Belgjikën realisht është që kam pritshmëri më prej kur gjenerata e Belgjikës në 2018 nuk ka. Kush e ka drejtu? Martinez. Kush i ka superstar gjenerat? Do me thonë prej asaj kohe. Janë konë ekipi që ka mojtë primatin në ranglisën e FIFA-s si numër 1. Sa herë ka ardhur ku e kampionatëv? Po. Do me thonë dështim. Maksimumin e konë një herë një vend të rejtë. Po, një medalje të bronzë të Kobile. Kështu që nuk kum pas pritshmëri prej Belgjikës kur ka fillu kampionati, kështu që nuk është që befasuna prej rezultateve tyne për shkak se realisht nëse e këshyrëm komplet formacionin e Belgjikës, kush është një lojtar i vetmi që bën dallimin, për shembull është një tipo Courtois, muna me thonë edhe De Bruyne, po De Bruyne tash po ka Jeremy Doku. Po Jeremy Doku më shumë në atë aspektin jo shumë produktiv, kështu në driblime sana shumë i mirë, po si ndeshje për shembull në botëror ku ka shumë pak ndeshje këtu të vynë me kanë sa më shumë produktiv një lojtar për me arrit me avancu tutje. Belgjika e pom që sot mos me konë është ta 100% e ti, Lukaku është shumë i nevojshëm për ekipin, sidomos në qëto depërtime që i bën Doku edhe kthimin e topit në zonë, po edhe Trossardi, se prapë Belgjika sado që Lukaku, De Bruyne, disa lojtarë veç e kanë kalu mbi 30 vjetë edhe nuk e kanë atë formën e para 5 apo 10 vite, prapë e kanë një grup lojtarëve me dyshën e Aston Villës, me sfusha në atje Lemans. Në pjesën alten mirë. Edhe këta Kastanje, Munieri kanë nuk benden edhe shumë. Kanë që luajnë kombëtare, po nëse edhe Egjipti nuk është kombëtare. Nuk është për mua edhe poshtë, po prapë nuk do me thonë ai Ashur lejtari që edhe shënoj gollin deri diku lejtari interesant e buni pak diferencën, po Egjipti nuk mu dok nga këto kombëtarët klasike të Afrikës që mujnë me kombë befasi. Kështu që veç ka një ditë e keqe për Belgjikën, grupi nuk e diskuton. Po ma nalë se grupi mundet edhe një 16, do me thonë që raundin e 32 që i thujnë, po kur vjen një teta qerek finalja Holanda me pak koncentrim mund të më shkaktu problem, nuk po them për me eliminu një emër të madh, po më shkaktu problem po se po, për shkak se unë besoj që Holanda ka një ndër mbrojtjet më të mira këtë kampionat botëror, për shkak se shumë ka emra si Van Hecke që lepat një sezon shumë të mirë me Brightonin, Van de Ven i Tottenhamit, domethënë ka një ekip të mirë edhe në sulm. Kena pas që Maleni edhe mos të harrojmë edhe dyshin më të mirë në botë që është në Real Madrid. Denzel Dumfries, Van Dijk. Po, sulmin përmend lojtar të kryesor, përmend që Bardoka që tash ju kanë dalë emri që 2 vjet. Këta dy janë lojtar të kryesor, Van Dijk me Dumfries. Po tash po është problem, po enta mi përmend do emra që po kallzojnë paraqitje më të mira për shkak se Van Dijk është i konfirmuar. Këto ditë ka pas lojtar që na kanë dalë kështu se befasi kanë. Për shembull son tash Maleni po vjen te Holanda mas një super sezoni që e pat me Romën. Në anën tjetër ka edhe Summerville që tash po të rriq interesim shumë të madh dhe me shumë gjosa këtë verë transferohet te Manchester United. Kështu që Holanda është një ekip shumë interesant me sfushën e ka të mirë për sa ku e ka De Jongun që është një futbollist i jashtëzakonshëm, po besoj që ka me ka një kombëtare që nuk bën më përjashtu lehtë prej favoritëve, për shkak të mbrojtjes sa ditë me Japonin, pak një mungesë koncentrimi se e morën një gol në minutat fundit, po besoj që kjo Japonia nëse i përmenu më herët kush ka pas kundërshtar të fortë për ekipave të mëdha që thamë ka pas Brazili, Marokun edhe
Anglia, Kroacin, Po. edhe Holanda u ndesh me një kundërshtar të fortë. Po. Do të thonë kena përmend disa herë, po edhe shumë njerëz futbollit e shohin Japoni si një prej kombëtarëve që ka me arrit me befasu, shoku i lojës që janë të ndërtu me vite, edhe performancës që janë të bu edhe në Azi, po edhe lojtarë që luajnë kampionate elitare. Po. Kështu që Holanda po pajtona me bordhin, po përveç që mbrojtjes normalisht edhe me sfusha e tham, po edhe sulmi nuk është keq me Summerville, Malen edhe Gakpo shndërrohet një bish me Holandën, domethënë Shqitën për qenaj. Është lojtar që me Holandën luan shumë mirë, krijon shumë, rrezikon, po edhe shënon, kështu që unë Holandën e shoh gjithçysh e shoh në çerek finale edhe Holandën. Domethënë Holanda është kombëtarja më e pafat. Këto do të me potencial finale po do të fitu. pak hiç mos me pas fat, po të paktën mos me pas fat të zi. Holanda veç mos me lu rol fati as bardha zi, po Holanda minimalisht një kish pas. Po. Minimalisht një dhe domethënë këtë sezon nuk e kish diskutu çerek finalen, po nëse arrin mi kriju 10 raste, 5 shtylla dhe eliminohet, tani na smujna me thonë valla dopt s'po ka sukses. E vërtet. Se gjithmonë është eliminu shkaku i mungesës fatit, është eliminu me penalti në për çerek finale, gjysmëfinale në kampionate ndryshme botërore evropiane. Po kësaj radhe, po besoj që çerek finalen e ka të siguruar dhe normalisht to ekipet tjera të mëdha favorite nuk e kanë të lehtë as me Holandën me lu për një vend gjysmëfinale. Çka do të më dhon Hakon Lavd është edhe ekipa të Afrikës. Po. Domethënë kësaj radhe për shumë një gon shumë interesante. Po, që fitoj lojën e parë. Që fitoj lojën e parë, fitoj në fund, por me një lojtar që erdhi prej bankës rezervë dhe që ka luthu se gjitha ndeshjet në Manchester United. E patëm një Wilfred Boni që ka qenë zgjidhja e tretë e sulmit interit mas Turamit edhe Lautaros në bankë rezervë gjithashtu. Edhe shumë lojtarë tjerë nivelit nalt patën bankë rezervë. Senegali undesh me Francën me ndoshta ekipin më cilësor në këtë botë. Po ka arrit me kriju po shumë raste Senegali. Po një kombëtare që mundet me befasu shumë ekipe tjera. Po. Edhe normalisht edhe Maroku, domethënë kjo janë treshja e ekipave afrikane që mujnë me rreziku ekipet e mëdha dhe me qenë ndoshta befasit Bregu i Fildesht është. Edhe Bregu i Fildesht. Po, edhe Bregu i Fildesht. Se bordhin na ful bregin e këta Diamondin e këta krejt. Bregu i Fildesht po, e ka Diamandin që është një zbulim i ri i futbollit botëror. Sot pat raportime që Leipzigu e ka refuzuar një ofertë diku rreth afër 100 milionë euro nga Liverpooli që tregon sa shumë kanë besim ata te ky lojtar edhe sa shumë po presin që në vazhdim këtij botërore ai më ka kallzu performanca të mira edhe me shit me një çmim edhe më të lartë që po vërej që tash 100 milion nuk është e mjaftueshme për ta. Ato tash e pom para ndeshjes që ai ka dhënë një histori pak personale shkaku i motrës tij që ka vdek. Edhe kjo po shërben për të edhe si motiv shtesë që më ka kallzu paraqitje të mira. Edhe ndeshjen e fundit me Ekuadorin e pat një super paraqitje ku në duel 1-1 me Hinkapien që është një super lojtar të Arsenalit, një titullar, e pat një super ndeshje. Edhe gjatë të kohës e ka vunë vështirësi, edhe pse nuk e dim duket nuk shënoj, ama ka në fund lojtari ndeshjes. Po, lojtari ndeshjes. Se pat disa driblime, disa pasime shumë të mira, kështu që prej ti kanë çka më po njerëzit edhe po besoj ata që deri sot nuk e kanë njohur. Edhe Diallo që tash humbimi i Manchesterit. Po, edhe Diallo boni po se Bregu i Fildesht e ngatrova me Ganën. Po prap shumë lojtar cilësor, se patën Sulm Vahi, patën Turin, që njëm boz e ufinojmë të Kosovare. Edhe Vahi është shumë interesant, se ky nëse zgaboj ka 2 ose 3 golla, po ndeshjen e fundit nuk ja lejuan me u fut në kanat për shkak se është u hetu për një rast, për një mashtrim publik me financa diçka, edhe që kjo tash e kalon pak në pezull,
Se nuk është veç rasti i këtij, është edhe rasti i Thomas Partey, i cili nuk është ju leju që 2 herë shkaku që është u gjyku për akuza për sulme seksale, për dhënime. Shkumbim që është interesant me përmena i sen tjetër për këtë botëror. Për këtë botëror është interesant që janë konë shumë skeptik njerës që stadiumet kanë me konë të këqija. Jo të këqija, se u dishe infrastruktura e mirë, po sidomos në lojtë e para ka po zona që stadiumet po janë pa tifoz, kanë me qenë gjysëm në mbushura ose të zbrazta, kështu që kjo ka tregu që interesimi është shumë i madh. E kemi po që janë thyë edhe rekorde edhe çikueshmërisë në televizione. Po edhe deri tash ka sjellë ndeshje interesante, ka sjellë shumë interesante. Arabia Saudite Uruguay në kompjuterën u kon lojë shumë interesant për shembull. Pjesën e parë Arabia krijoi, pjesën e dytë Uruguay, domethënë një ndeshje që na shas hiprit shmëri të mëdha. Përveç kësaj e tham edhe më herët, domethënë sa herë vjen kampionati botëror sjell histori personale interesante të lojtarëve, që e përmendëm për portierin Vozinja. Për Jan Diomanden me historinë e tij me motrën, që kish besu, i kish thonë ti kjo më mirë se Cristiano Ronaldo. Pra kish pasur në 3 Ronaldos në markerke, vizatu me 7 Ronaldo. Kemi apo lojtar që prindja kanë vrarë vllaun, grupet terroriste dhe kanë arrit më bëu futbollist, kështu që gjithmonë ka histori interesante, kështu që botërori përveç futbollit edhe emocioneve që sjell në fushën e lojës, sjell edhe emocione ku do të me pas ndjenja, me kon human, ndoshta me bash ndjenjë, sidomos tynave lojtarëve të kombëtarëve afrikane që për një me nuk e kanë pas letë me deportu, e lemo me arrit nivele kaq nalta me lu futboll, kur dihet që shumica prej vendet që luajnë ta kanë hala probleme elementare bazike, domethënë me ujin, rrymën, ushqimin. Se na. Po të paktën me ushqimin se kem bashkë me. Atje ende vdesin nga uria, kështu që ka keq ushqyerje. Po, e vërtetë. Kështu që kjo të bën me pas një perceptim tjetër edhe për botën edhe për jetën, po edhe me qenë tip sa më emocional kur dëgjon raste të tilla. Edhe një diçka pozitive. Edhe një diçka pozitive shumë këtë botëror për te rezultateve dhe këtyre lojtarëve që i kena përmenjen këto rregullat e reja që janë apliku për këtë botëror, që po e shohim për shembull FIFA ka ndryshuar komplet filozofinë e menaxhimit të kohës, për shkak se tash nuk është ajo mendësia që kohën e humbur me zëvendësu me minuta shtesë, po domethënë mos me humb kohë hiç. Edhe po e shohim që bile ka rasti te ndeshja Portugali-Kongo 6 sekonda dhe Portugalia fitoi një korner në moment shumë kritik të lojës, kur rezultati ka i barabart. Edhe me një lajm që apo është dje, botërori i këtij viti e pat raportin më të mirë krahasim me ato të Katarit edhe të Rusisë për kohë efektive të lojës. Për shkak se diku rreth 59% e kohës ka lënë me topin lojë në raport me 52% ose 3%. Sa ka qenë me 2 edicionet e kaluara të botërorit. Tjetër është edhe kjo frika e simulimit tash, për shkak se po e din që nëse humb kohë një lojtar për me dalë prej fushës, automatikisht i pamundsohet edhe atij zëvendësimi. Po, zëvendësimi i tij për me hyrë në fushë për rreth 1 minutë ose 2. Edhe kjo po e bën që tifozët me po më shumë futboll edhe më pak ndërprerje, që po besoj kjo është shumë pozitive dhe me shumë gjasa ka mu apliku tash edhe kur të fillon në ngusht sezoni. Po më në futboll. Këtë kanë apliku përveç pauzës mes pjesëve, kjo pauza mes pjesëve po më që kanë apliku, kanë vazhduar të aplikojnë kampionate botërore dhe evropiane. Shkaku nuk është shkaku i me piuj ata, shkaku i reklamave, marketingut. Ajo për shfrytëzojnë se është nxehtë e dielli, janë këtë nevojë, ato është normale, se në kohën kur luhet botërore është qeshor korrekt 2 muaj shumë nxehtë, është mirë me pas, po një pushim 1 minutë, por është që zgjat kanë 2 minuta, më shumë se 2 minuta, varet se çfarë lojë është, sa shumë ka reklama, e kjo ju ka sjell televizionet që kanë drejta televizive miliona euro, po realisht futbolli për çfarë është sporti më i shikuar në botë, që ka dhe marketingun për masë dhe i ka gjithë ato miliona. Te historitë po duam ja përmend
Një, se unë e bëj ma shumë se jo, një vazhdojnë me shkru dhe lojme. Ja, unë vazhdoj me... Sti bordhet janë nisi linkat të gazetë. Limonada ko qef. Quiones. I Meksikës. Ai është i rivali Ronaldos në Arabi. I lindur në Kolumbi, po nuk ka lujt për Kolumbin, ka përrenu me lujt për Meksikën, se klubet meksikane ja kanë dhënë drejtë, ja kanë dhënë mundësinë me luajtë futboll. Ja kanë dhënë unë kam me lujt për Meksikën, se këta unë vlerësu, po kish luajtur klube meksikane dhe i shku në Arabinë Saudite dhe për i me kish pas një jetë shumë tronë në ato favelat e Kolumbis plus lagjet ku kish jetuaj kartele, grupe mafioze këse, domethënë ai po i shkojnë gjithmonë në rregull, domethënë intervista e namastike ato që ai shkollë, futboll dhe nuk ju ka do kësaj rrugë, derisa ka shku në Arabinë Saudite dhe tash ka rrugë bëjë të mirë dhe e ka mujtë edhe Ronaldo dhe këtë emrat e tjerë një orë për pucën e hartë. Është interesant një opej në gjarë dhe interesante të ti botërori. Ai ke edhe... Golshenusi i pari... Golshenusi, po ke edhe rivali kryesori Joao Felix për lejtarin e sezonit. Pas Joao Felixit i dyti ka qenë lejtari më i mirë i sezonit në Arabinë. Do me thonë shumë rasti veçantë edhe në duart rëkitje për to që shka arrit me më kap ka që mirë në futbol. Duart rëkitje edhe për Erling Haaland, se i këna me të bërgjë. Njerit matë fëtoftë futbolin e sotëm. Norvegjia një ekip që duhet me posë respekt. Do me thonë, edhe Norvegjia, po edhe Suedia, sot do që ka shku me skepticizëm, me mbozë... E kum di që ka mbullit sa ta që s'muj me... Mdo këta e teoria e paknacis me trajnerin, po mdo që një farë mënyre është... Ka qenë se një danez me udhejt Suedin, po besoj që kanë edhe ata, që ka pak probleme. Jo, ma shumë u konë që superstat me ta, edhe u konë ekipin në formën ma të keqe, kum di që ma keq. Në fati jonë që jënë konë qatë formë që na i mëjtëm dyerë, se ma ketë s'mujnë me lu. S'mujnë, amo për Norvegjin, sot do që e pat një kundërshtar relativisht dopt si Iraku, po prap një paraqitje spektakolare ekipit, sidomos Haalandit që e nisi me 2 golla edhe tregoj Mesit, Mbappes, Harry Kane-it që edhe unë jam pjesë e garës, si për këpucën e artë, po edhe për garën me hy do shtanë 8, eventualisht 4 kombëtarët më të mira, pasi që e pom që një kombëtare shumë cilësore, tu fillu për i sulmit me 2 sulmus gjatë, po shumë cilësore. Ajde në krap, fejën e ndërrojnë 4-4-2, 4-3-3, dinë. Edhe Odegaard, Nusa, Aursensi, Benficës, mbrojtjen gjithashtu të fort, plus Norvegjes i takojnë edhe asoj që lujnë ka pak futbol fizik. Një kombëtare kombëtarë që tregon se s'ka nevojë gjithçysh për yje, se e kena pas rastin e Bodo Glimtit. Një ekip që s'ka profile shumë, s'ka pas profile të mëdha në ekip, po ka zhvilluar një super futboll dhe befasoi Interin që eliminoi. Kështu që kjo tregon se ata kanë lojtarë ndoshta shumë të mirë për nevojat e ekipit, që jo domosdoshmërisht pjesa tjetër e botës duhet me njoft, edhe me thonë ta janë drejt edhe të hellin listë edhe gjithë për gjithësve. Trenerat e kombëtarës një të mirë kanë, një vetë edhe drejtora sportive zgjedhin vetë të ndojnë. Normalisht ashtu duhet me qenë. Që kjo është më e mira aty në i zgjedh ata që kjo din edhe faktura i shkon veç aty. Normal. Veç aty. Edhe suksese edhe dështimi i faturohet. Janë me ta. Irakun e përmene, më ka po përshtypje, ishin tup 3-1, edhe e lushin për portierit tupin, nuk i pësheshin kur tupin gol. Që ju kemi dollë shumë shpejt të golla për me hopë në deshën, ka dal, si me kanë të fitu, mbrojt si djatë, të këfej ka në qender, të kë, shkoj kënë të trenon, ka dal. Kam pas hapësirë se të Norvegjia s'kanë gol me po presin. Norvegjia se Norvegjia kryti punën, ata hisë asa ta su gëtëshin, një farë luje interesant. Me thonë, po kap më gjuje në një të gallë që atje, po ata s'këzëshin me gjunë të gallë të matë shkurit. E mbrojtë atë Norvegjis, këtë ja fitëshin duelet, po përveç që ja fitëshin, edhe kur bëshin duel, i lëndëshin. Njani dul për qafe, dhim qafës, njani met shtrit, se shumë të forë Norvegjës në duele. E që ata e lushin lujen
veç për tokë, po Norvegjia ka dominuese dhe. Po normal. Edhe diferenca e madhe cilësisë. Kallëzën cilësinë e Haalandit e shetë ai golli që ja vjedhi portierin topit. Domethënë në sulmuesi nuk dorëzohet edhe e njeh. Te kish pas Mbappe veç 50% këta. Se këta sulmuesi kanë shumë talent. Çata angazhim në para minutë që ai shkon ai besojnë që top shkoi edhe nxuni topin edhe gol. Po. Domethënë çto e shet që përveç talentit vjen edhe puna në lojë sidomos sot mbrojtësi i parë është sulmuesi. Mbrojtësi i parë i ekipit është sulmuesi, nëse ai nuk mbrohet mirë, edhe deklarata e Mbappes kanë të filloj problema shumë mbrojtje duke filluar nga Kupa e Botës se e shet që nëse një ngjet edhe ekipa. Që kjo për gjirën e parë. Gjirën e parë, neve nuk na mbetet sen veç me falenderu bashkëpunëtorët tanë, kompaninë e mirënjohur dhe me cilësinë më të madhe të derivateve Exfis, gjithashtu edhe birën Heineken e cila është gjithmonë aty ku luhet topi në eventet më të mëdha. Birra Heineken, ndërsa me juve shikues të dashur, shihemi në javën e ardhshme me tjera analiza për raundin e dytë të ndeshjeve të kampionatit botëror. Shihemi javën tjetër. Natën e mirë.